Ministri për Evropën dhe punët e jashtë me Igli Hasani u prit në selin e shenjt në një audiencë private nga Papa Francescu. Kreu i diplomacisë shqiptare në emër të qeveriz dhe shtetit vlerësoj për piekje te ati të shenjt dhe të kishës katolike për të ruajtur pace në stabilitetin dhe harmonin midis komuniteteve fetare, kombeve dhe popujve në botë. Vlerësimi i thelli i shëntërisë së tij për shembullin që Shqipëria je botës për solidaritetin njerëzor dhe vëllazërin fetare, vazhdon të jetë një frymzim dhe dritë udhërrëfyese për përpjekjen e vazhdueshme të vendit ton për të qenë në anën e duhur të historisë. Në takimin me Papa Francesco u vlerësua harmonia fetare në Shqipëri si një model shumë i mirë për të gjithë rajonin dhe jo vetëm. Këtë vit mbushen 10 vjet nga vizita e Papa Franceskut në vendin ton, i cili zgjodhi të vizitojë Shqipërinë si vendin e parë në Evropë pikërisht për dialogu ndërfetar mi disbesimeve të ndryshme fetare në Shqipëri dhe për të nderuar martirët e persekutimit të regjimit komunist.